Mosmiratimi i Kodit Civil e mungesa e strehimores për personat LGBTI janë disa nga vështirësitë me të cilat përballen personat e këtij komuniteti, e të cilat u përmendën edhe në konferencën vjetore që u organizua të premten. Rina Brahimi nga CEL Kosova shprehu kritika për sfidat me të cilat përballen personat LGBTI. Strehimorja për personat LGBTI, diskutim ky i cili ka filluar në vitin 2020, kjo strehimore ende nuk është ndërtuar. Kjo nuk është thjesht një vonesë teknike, por është refuzim institucional që nga viti 2022 kemi ngritur vazhdimisht zërin për qëndrimet publike të komisionerës dhe deputetës parlamentare, zonjës Duda Bala, e cila në mënyrë të hapur I pranishëm në konferencën që organizua me qëllim të avancimit të drejtave të këtij komuniteti, ishte edhe avokati I popullit Naim Qelaj. Ai shprehu shqetësime për ngecjet në procesin e avancimit të drejtave të njeriut, ndërsa vlerësoi rëndësinë e miratimit të Kodit Civil. Dhe janë shfaq polarizime, sepse sa më afër finalizimit një procesi, aq më të ashpra bëhen pastaj edhe diskursi që përdoret, edhe fjalori, edhe gjuha mes palëve që janë pro dhe kundër një situate të caktuar. Edicioni 9 I javës së krenarisë në Kosovë këtë vit nisi me 9 qershor. Parada që shënon njërin nga aktivitetet e saj do të mbahet me 14 qershor.